Po, sa garanci ka edhe Kosova edhe ndërkomtarët që një marveshje panën shkruar, Serbia angazhohet me një plan zbatimi që ta që ta zbatoj. Sepse ne kemi shumë marveshe që janë të nënshkruar, që kanë firme në fund marveshe, që janë edhe ratifikuar, madje, dhe sërish nuk një janë, janë zbatuar. Kjo është vetëm një dakorcim parimisht, bjëm dakor që do të zbatojmë këtë marveshe. Po, cilat janë garancit që ka Kosova dhe ndërkomtarët dhe negociatorët e këti procesi, Bruxelli dhe shtetet e bashkuarat jo. nga Serbia? Jo, unë nuk menaj që në, në fond do t'i kërkohet të Serbisë të, ose Kosovës ta azbatoj një plan pa në shkrimi, se pasa e kjo është e pa, e pa mundur, palet, se cila pal mund të gjenjë një, një u dhe jo, nuk është, nuk është eksplicite. Do më thonë, unë menoj që kjo nëse palët bjen d'akord në plan në zbatimit atër, marve, atër marvesha si tërsi do të nëshruat nga të dy palët. Po, sa të lehte shihni që palët të bjen d'akord për plan në zbatimit? Vetëm Kosova, nga ajo që kemi mundur të mësojmë, ka dërguar 22 pika konkrete që t'je në pjesë e plan në zbatimit, Serbia po ashtu ka dërguar pikat e veta, dhe u bë një punë e gjatë me planin Franko-Gjerman, fjëllën mjështë pas të planin Europian, për të arritur në 11 pika. Imaginoni tani gjitha këto qështje, 22 pika Kosova, edhe kushe disë sa Serbia, edhe kushe disë sa ndërmjetësuesit, janë shumë pika për të diskutuar, dhe është shumë e vështirë që pale të bjën dhe akord, po themi për 20 pika, se sa të bjën dhe akord për 11 pika. Jo, unë nuk menoj që do tjetë e letë. Nuk menoj, për, as, për unë flasë Për rastin parë po flas me më shumë për për pjesën tonë, domethënë, nuk është e lehtë të diskutohet pika 7 dhe pika e 10. Ne realisht nuk kemi shumë nuk dim çka ka propozuar qeveria jonë sepse nuk ka transparencë edhe vetë si proces ka qenë një proces jo transparent ndaj publikut nga qeveria jonë nuk ka tregu shumë se çka është duke ndodhur megjithatë nuk është nuk do të jetë lehtë nuk do të rruga nuk do të jetë lehtë Mirë po, unë menoj që si palet, që është, kjo do tjetë, në një pikë do tjetë finale.